Një krim i rënd tronditi në të gdhirë qytetin e Mamurasit, ku një 27-vjeçar u qëllua me armë zjarri, teksa dilte nga banesa e tij për të hipur në makinë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 4:30 të mëngjesit në lagjen Zef Hoti, pranë xhamis në Mamuras, ku 27-vjeçari Indrit Pepa u bë objekti një atentati. Pepa ndërroi jetë teksa transportohej në spitalin e traumës në Tiranë. Pistat e hetimit nga policia janë përqendruar në konfliktet e hershme të viktimës, i cili në vitin 2012 ka qenë i akuzuar për një plagosje në Mamuras. Për këtë arsye, prej 5 vitesh familja e Indrit Pepës është ngujuar në banesën e tyre në Mamuras. Për t'u shmangur hakmarrjes, vetë Indrit Pepa jetonte jashtë vendit dhe prej pak kohësh ishte kthyer në Shqipëri. Pak kohë pas krimit, forcat policore bën të mundur identifikimin e autorit, 49-vjeçari me iniciale AM, dhe po punojnë për kapjen e tij. Grupi hetimor vijon punën për zbardhjen e plotë të ngjarjes.